më ka qelluar ndonjëherë të bëj një super mesazh të gabuar dikujt që s'duhet ja kisha bërë. Do të thonë që keni çuar gabimisht një super mesazh të gabuar. Okej. Okay? Kush e ka thënë? Oh, paskan eksperjenca secili. Vetëm se si mban. Edhe si mban, ai shumë e ka ndodh. Nga që nuk i mban mend. Okej, okay, okej, okay, nuk po ju pyes. Dhe që ka qenë sikletshme apo jo? Ka qenë, unë shpëtova se arrita me i bo delete, po që ai momenti derisa i kam bo delete ka qenë sikur më ra në is, në i bo, në i woofer si. Ky është humor, is, humor muzikantë. Humor muzikantë. Woofer është ai box i madh i basit që nuk le me thon as oh. Gjemi rastin, falenderojmë atë që shpiku atë variantin unsend. Unsend, bravo, bravo një duar të kitje. Shumë, falenderojmë. Na ka nderu të gjithve, na ka nderuar të gjithve. Më ka qëlluar të zgjohem në mëngjes në një tjetër vënd, pa e kuptuar se si përfundova dhe me kë isha aty. Okej. Okay. Vetëm bledi, më vetëm bledi. Vetëm bateristi. Kënjen, se s'ka mundësi, do më thë. Jo, pa e kuptuar, se kemi shkun, ti po jo pa e kuptuar. Jo pa e kuptuar, më jo, po do më thënë shkon aty, fikesh edhe nisesh nesër mjes. Kuj, a jeni fik me na i vend, kuj, ajo po thot që ti e zgjume i vend, që s'mamen që janë këto, kush janë këto njerëzit, po, si njofas po, në after party. Unë jam zgjuar në shpi gjithmonë. Korrekt. Shpit kujt? Nisa, unë hëllam. Shiko. Ka shi duhet kap dhe fakti që unë me Klevin jemi akoma beqarë përshem. Po, duhet kap, por edhe kjo pjesa. Pse Rubi nuk je beqarë? Akoma e... Dorën e di që është djallë. Rubi, ka dhe i nuk jam beqarë. Alarm e qunë e bugur. Këto ka ndodhur e di. Para... Kemi vite, u bënga gjavi. Po mi më dashnia të shnosh, do thoja unë, po për rastin të... Nuk shëndoshëm. Kam për të shëndoshëm. Atëre, kalujem të kjetra. Dhe pyetja e fundit është... nuk kam gënyër fare në këtë test. Jo, pyet një sekund. Nuk kam gënyer. E mos i vesh shumë fare. A kupton? Për gallatë bona kështu. Për shaka, po për shaka, për shaka. Një duar trokitje, ju lutem. Për bandën e Why Not. Ua, ti s'e ke duar trokitje. Bandë Why Not. Yeah.